zotit kryeministër. Mandatet e fortë të sigurisë të Kosovës janë të rështuar për ndërë dhe po pesë ushtrisë të jetërat Kosovës. A për tënë, dhe nërë në që pasë. Të rezistencës në jemi në fund të rrugës së qarë. Ushtar, nën oficer, oficer, nderime advheut. Flaka që u ndez në vatrën e jasharve, u shëndrua në flakadan lirije, duke u shtri në tërë Kosovën, dhe u rrit dhe u bë betim për lirin. I dhahov u shtri shlimtarët Kosovës, e cila i bashkoj gjithë shqiptarët ku do që ishin. Shtri ardhshme Kosovës do tëtë një forcë model, një institucion pasqyre Kosovës reale, me gjithë koloritin e saj etnike gjusorë. Kjo ushtri do të krijohet sipas standardeve ushtarake profesionale të NATO-s dhe do të jetë faktor shumë i rëndësishëm për paqen dhe stabilitetin në gjithë rajonin, ndërkaq që Kosova dhe gjitha institucionet e saj i bashkangjitet luftës së botës demokratike kundër terrorizmit dhe kundër çdo lloj ekstremizmi. Vatsalifat, vatsadem dhe moqi, ceremoni tashmë tradicionale, përkullin me respekt të thellë para sakrificës sublime dhe veprës heroike të familjes Jashari, në krye me komandanti legendar Adem Jashari dhe luftës së drejtë qlirin tare të ushtrisë qlirin tare të Kosovës. Kjo në gjarje ndëroj rrjedhën e historisë dhe u bë gurë themeli Kosovës, që lirë dhe të pavarë. Sot, për fatë keqë, si asë njëherë me parë, pas lufte, të një me sot, nuk jem di ma i tërpruar. As nuk jem di, as nuk pëndihem indëruar, as krenar sot që gjendim në mesin tuaj. Është here e parë që mahat një tupim për familje dëshmorëve, për dëshmorët saj toke, që ne sot të marrim frymë lirshëm dhe nuk këndohet hymë një këmtar. Reformimin, restrukturimin dhe modernizimin e FSK-s u ndajnë medalje dhe partnerëve tanë, të cilët na kanë ndihmuar dhe vazhdojnë të mundësën atëllë, që ishë nga gjithë dhe rezistencës e lartëshme të të ceremonijë. Mustafa, komandantin e forcës sigurisht Kosovë, pjesëmarrje në operacionet ndërkombëtare pjesëtarit të forcës, tetar Isak Curri, tetar Petrit Ajvazi, tetar